Në lajme ndër të tjera do të ndiqni ushqimet e pakontrolluara në vend, konsumatorët ndihen çdo ditë më shumë të pasigurt. Përplasja me armë në ish blok në Tiranë, arrestohet nga Kakavi një prej bashkëpunëtorëve. Regjistrimet në universitete këtë vit mësuesia kishte kritere mesatare mbi 7. Lëvizja e njerëzve nga fshatra në qytet shkak bëhet ekonomia e ulët. Për këto dhe të tjera këtu na ndiqni në minutën e vijim me materialet e përgatitura. Të nderuar teleshikues të Alpo Televizion, përshëndetje, ky është edicioni informativ i lajmeve. Tregjet e pakontrolluara të frutaperimeve, bulmetit dhe mishit, si dhe shtimi i sëmundjeve të rënda i bëjnë konsumatorët të ndihen gjithnjë më të pasigurt për cilësinë dhe vlerat e produkteve që blejnë. Tregjet e pakontrolluara të frutaperimeve, bulmetit dhe mishit, si dhe shtimi i sëmundjeve të rënda i bëjnë konsumatorët të ndihen gjithnjë më të pasigurt për cilësinë dhe vlerat e produkteve që blejnë. Në mungesë të produkteve të kontrolluara, konsumatorët përpiqen të orientohen vetë drejt mallit më të mirë në treg, bazuar në përvojën dhe buxhetin familjar, ndërsa tregtarët shprehen të sigurt për produktet që tregtojnë. Përballë institucioneve që heshtin, Qendra e Konsumatorit Shqiptar kërkon që qytetarët të ngrenë zërin pasi ankesat e tyre gjatë verës për produkte me nitrate nuk janë marrë parasysh. Ndërsa ky fenomen vazhdon ende. Është arrestuar në pikën kufitare të Kakavijes shoku i komandos që ekzekutoi marrëmzjarri Fabiol Gaxhën në blok në Tiranë. Ky shtetas mbrëmjen e së njëjtës ishte në tavolinë së bashku me truprojën e këngëtares së njohur Elvana Gjata, komandon dhe të dashurin e këngëtares, nga ku më pas ka nisur dhe gjithë historia e krimit ku mbeti i vrarë një person dhe u plagosën disa të tjerë. Arrestohet në Kakavi shoku i komandos që ekzekutoi marrëmzjarri Fabiol Gaxhën në blok në Tiranë. Ai është stetasi me inicialet GH 37 vjeç, ndërsa është arrestuar në Kakavi në tentativë për t'u aratisur në Greqi. Shtetasi tentoi që të kalonte në vendin fqinj. Ai është pyetur se cili është qëllimi i daljes, por nuk ka pranuar që të jap asnjë shpjegim. Hezitimi ngriti dyshime, ndërsa pas kontrollit rezultoi se ishte në kërkim për vrasjen e ditës së enjte në blok. Ai ishte personi i katërt në kërkim, ndërsa në momentin e arrestimit nuk ka bërë asnjë lloj rezistence. Pas arrestimit ai pritej që të transportohej nga Gjirokastra në Tiranë. Ky shtetas mbrëmjen e së njëjtës ishte në tavolinë së bashku me truprojën e këngëtares së njohur Elvana Gjata, komandon dhe të dashurin e këngëtares, nga ku më pas ka nisur dhe gjithë historia e krimit. Në institucionet e arsimit të lartë ka nisur regjistrimi i fituesve të raundit të dytë. Risi për degët e mësuesisë ishte kriteri i mesatares me notën 7 këtë vit. Në institucionet e arsimit të lartë ka nisur regjistrimi i fituesve të raundit të dytë. Drejtues të fakulteteve tregojnë se procesi këtë vit ka vijuar normalisht, ndërsa risi për degët e mësuesisë ishte kriteri i mesatares me notë 7. Viti i ri akademik do të nisë datën 15 tetor, ndërkohë universitetet kanë deklaruar se nuk do të djegin kuotat e lira. Regjistrimet për pranimet e reja do të vijojnë deri në datën 19 tetor. Ritmi i shpejtë i lëvizjes së shqiptarëve nga fshati drejt qytetit ka ndikim në shoqëri. Shkollat e mbyllura në fshatra janë nga pasojat e largimit të banorëve. Ritmi i shpejtë i lëvizjes së shqiptarëve nga fshati drejt qytetit ka ndikim në shoqëri. Shkollat e mbyllura në fshatra janë një nga pasojat e largimit të banorëve, ndërkohë që pjesa më e madhe e popullsisë shqiptare e larguar nga zonat rurale, e cila përqendrohet në aksin kryesor të zhvillimit urban, siç janë qytetet Tiranë dhe Durrës, grumbullimi i banorëve me shumicë në këto zona të pasistemuara, në zona urbane të rrëmujshme, do të ndikojë që të shfaqen shumë sëmundje profesionale, do të ndikojë që të ketë shumë njerëz në depresion dhe njerëzit të ndihen të vetmuar mes turmës. Grumbullimi i njerëzve në zona të përqendruara, në banesa që nuk kanë ajrim dhe dritën e mjaftueshme, do të thotë se do të shtohen edhe sëmundjet. Kjo sipas ekspertëve. Në qoftë se do të investojë që të hapen vende të reja pune në shumë zona rurale të Shqipërisë, një pjesë e popullsisë do të mbetej atje dhe nuk do të ishte nevoja të kishim këto shifra largimi nga fshati në qytet. Konsumi i familjeve në Shqipëri u rrit me vetëm 5.7% mes viteve 2014 dhe 2017, por për 18% të shqiptarëve që jetojnë në qarqet Dibër, Gjirokastër, Lezhë dhe Shkodër, konsumi i familjeve shumë i ulët se 4 vite më parë. Konsumi i familjeve në Shqipëri u rrit me vetëm 5.7% mes viteve 2014 dhe 2017, por për 18% të shqiptarëve që jetojnë në qarqet Dibër, Gjirokastër, Lezhë dhe Shkodër, konsumi i familjeve shumë herë më i ulët se sa 4 vite më parë. Rreth 18% e familjeve shqiptare që jetojnë në qarqet Dibër, Gjirokastër, Lezhë dhe Shkodër patën konsum familjar mujor nominal më të ulët në 2017 se sa e kishin në vitin 2014, bëhet e ditur nga të dhënat e publikuara nga Instituti i Statistikave në vend. Familjet në Dibër kishin konsum mesatar mujor prej 67.000 lekësh në vitin 2014, ndërsa në vitin 2017 konsumi i matur nga anketa e buxhetit të familjes së Instat ishte pak më shumë se 47.000 lekë në muaj.
Rreth i dytë me rënjat e konsiderueshme në konsumësh Gjirokastra. Në vitin 2014, një familje gjirokastrite jetonte me mesatarisht 74.000 lek në muaj, ndërsa në vitin 2017 konsumi mesatar ra në 62.000 lek, ose 16% më pak. Anketa e buxhetit të familjeve kryhet nga Instituti i Statistikave çdo vit përmes anketimit të rreth 7.000 familjeve në të gjithë vendin. Ndonse konsumi është i shprehur në lek, një pjesë jo e vogël e konsumit të familjeve, siç raportohet nga Instat, nuk blihet me para. Duke qenë se Shqipëria është një vend ku rreth 40% e popullsisë jeton në zonat rurale, Instat mat si konsum dhe jep një vlerë monetare edhe mallrave të prodhuara nga familjet fermere për të mbuluar nevojat e veta. Shqipëria ka njohur një rritje anemike të konsumit të familjeve përgjatë të gjithë dekadës së fundit. Në krahasim me vitin 2007, konsumi mesatar i familjeve është rritur në vlerë nominale me vetëm 5.8%, ku familjet që jetojnë në Dibër, Durrës, Elbasan dhe Gjirokastër patën në 2017 konsum më të ulët se sa e kishin një dekadë më parë. Ndalemi tashmë zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Denis Mukwege dhe Nadia Murad janë fituesit e çmimit Nobel për paqen. Të dy laureatët kanë një kontribut themelor për të përqendruar në luftimin e krimeve të luftës. Denis Mukwege dhe Nadia Murad janë fituesit e çmimit Nobel për paqen. Të dy laureatët kanë një kontribut themelor për të përqendruar në luftimin e krimeve të luftës. Denis është ndihmësi që ka kushtuar jetën e tij për të mbrojtur këto viktima, ndërsa Nadia Murad është dëshmitari i abuzimeve të kryera kundër vetes dhe të tjerëve. Vitin e kaluar, fituese ka qenë fushata ndërkombëtare për eliminimin e armëve bërthamore. Këtë vit ka qenë 331 të emëruar për çmimin dhe 216 nga të cilët individ dhe 115 grupe, ka thënë kështu Komiteti i Nobelit. Sipas tij, kjo është shifra e dytë më e lartë e kandidatëve, pas asaj në vitin 2016. Këtë javë u ndan çmimet Nobel edhe për mjeksi, fizik dhe kimi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke u larguar nga një traktat i vitit 1955 me Iranin në përgjigje të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, që i kërkoi Shteteve të Bashkuara të heqin sanksionet ndaj Teheranit për mallra të tilla si ilaçet, ushqimet dhe pjesët e aeroplanëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë duke u larguar nga një traktat i vitit 1955 me Iranin në përgjigje të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, që i kërkoi Shteteve të Bashkuara të heqin sanksionet ndaj Teheranit për mallra të tilla si ilaçet, ushqimet dhe pjesët e aeroplanëve. Traktati i miqësisë krijoi marrëdhënie ekonomike dhe të drejta konsullore midis dy vendeve. Tërheqja shënon treguesin më të fundit të tensioneve në rritje mes Washingtonit dhe Teheranit. Pakistani ka urdhëruar 18 agjenci ndërkombëtare të ndihmës për të mbyllur operacionet dhe për të lërë vendin, ka thënë organizata ActionAid. Pakistani ka urdhëruar 18 agjenci ndërkombëtare të ndihmës për të mbyllur operacionet dhe për të lënë vendin, ka thënë organizata ActionAid, në atë që do të jetë masa më e fundit e Islamabadit kundër grupeve të financuara nga jashtë. Shumica e grupeve punojnë në çështjet e drejtave të njerëzit dhe një urdhër i mëparshëm i mbylljes akuzoi një agjenci të ndihmës se ka ndjekur një agjendë anti-shtetërore. ActionAid, e cila fokusohet në arsimimin, zbuljen e varfërisë dhe të drejtave të njerëzit dhe meselin në Johannesburg, tha se kishte marrë një njoftim për dëbim nga Ministria e Brendshme e Pakistanit. Drejtori i grupit në Pakistan, Abdul Khaliq, tha se nuk është dhënë asnjë arsye për vendimin e ministrisë. Një deklaratë e lëshuar nga ActionAid e quajti masën një sulm ndaj shoqërisë civile dhe organizatave të drejtave të njerëzit. ActionAid së bashku me 17 organizata të tjera të ndihmës së huaj kanë apeluar urdhrat e dëbimit të lëshuara në fund të vitit të kaluar për 27 OJQ në të gjithë vendin, kryesisht ato që punojnë në çështjet e drejtave të njerëzit. 4 shkolla u mbyllën këtë javë në Angli nga frika për sigurinë e fëmijëve. Një krijesë e egër bëri që drejtorët ta marrin këtë vendim ekstrem. 4 shkolla u mbyllën këtë javë në Angli nga frika për sigurinë e fëmijëve. Një krijesë e egër bëri që drejtorët ta merrnin këtë vendim ekstrem. Por duhet të kishte qenë ditë për të festuar për faktin që në Londër, në vendin më të zhveshur nga natyra, pikërisht në ditën e kafshëve doli që veç njerëzve jetonin dhe krijesa të tjera. Kërcënimi që vuri në rrezik arsimin e fëmijëve duke u krijuar dhimbje koke prindërve që duhet të shkonin në punë ishte një lloj merimange pa dëmshme. Merimanga që u mendua se ishte vejushe zë sipas profesionistëve të shoqatës Baglife, në fakt ishte merimang vetmitare dhe pa dëmshme. Ka jetuar prej 10 vitesh mes anglezëve nëpër shtëpi, shkolla dhe padyshim edhe nëpër spitale. Sipas Baglife, nëpër Europë ka pasur vetëm 2 raste që këto merimanga të kenë pickuar dikë. Kanë qenë pickime jo më të rënda se ai i bletëve, me kruajtje si të hithërave. E megjithatë, në asnjë rast nuk ka patur mbyllje shkollash. Ky rast ishte komik, po ajsa edhe tragjik. Siguria dhe mirëqenia e nxënësve dhe stafit të shpërparësia numër 1 shkrua njëra prej shkollave të letra që u ka dërguar prindërve.
Edhe letrat e shkollave të tjera janë po aq të ngjashme. Megjithatë, helmet kundër insekteve kanë qenë më të rrezikshme për fëmijët se sa vetë merimangat. Objektivat e përcaktuara në planin e buxhetit të Italisë janë një burim shqetësim serioz, tha Komisioni Evropian në një letër të botuar në të përditshmen italiane La Repubblica, mbrëmjen e së premtes. Objektivat e përcaktuara në planin e buxhetit të Italisë janë një burim shqetësimi serioz, ka thënë Komisioni Evropian në një letër të botuar në të përditshmen italiane La Repubblica, mbrëmjen e të premtes. Në bëjmëthirje autoriteteve italiane që të sigurohen që buxheti të jetë në përputhje me rregullat e përbashkëta fiskale dhe të shikojnë përpara për të parë detajet e masave, thuhej në letrën nënshkruar nga nënkryetari i komisionit dhe komisioneri i çështjeve ekonomike të BE-s, Pierre Moscovici. Të përditshmet italiane publikuan vetëm fragmente të letrës, e cila ishte dyfaqe e gjatë dhe u dërguar tek ministri italian i ekonomisë Tria. Të dy zyrtarët kanë thënë gjithashtu se komisioni i BE-s ishte në dispozicion për dialog konstruktiv në Itali. Të nderuar teleshikues të Al po Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ Lajme. Unë falenderoj për kohën dhe vëmendjen që na kushtuat. Bashkë përpafshim.